Tron ditët fushkruja, familjarët gjejnë të varur brenda banesës djalin e tyre 23 vjeç. Një 23 vjeçar është gjetur i vetvarur në banesën e tij. Ngjarja rënë ndodhi rreth orës 5:35 në fushkruj. Kanë qenë familjarë të tërjut me iniciale FT, ata që e kanë dërguar me urgjencë në spital djalin, por ky fundit nuk ka mundur të mbijetojë. Më datë 22/8/2021 rreth orës 5:35. Nga familjarët e tij është dërguar pa shenja jetë në urgjencën e fushkrujes. Shtetasi FT rreth 23 vjeç, i cili është gjetur nga familjarët i vetvarur në banesë. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, thuhet në njoftimin e policisë.